Beni, e prej këtë pak fjalimin e dieshëm të zotit Rama, më pas ngjarjet vazhduan, në duket pak sportive, por mesazhet në fakt nuk ishin as pak sportive. Zoti Kurti u thon drejt Tiranës me djalin Adem Jasharit, komandantit legjendar, në stadium i pam veç e veç, të ulur në dy vende të ndryshme, nuk e dim se si është protokolli, për të qenë të sinqert, edhe nëse ka të planifikuar kush ri ku. Por ajo mungoi edhe një foto që përgjithsisht janë të kujdesshëm, sidomos zoti Rama, për t'ua shitur qytetarëve me zotin Kurti. E keni kapur sensin real, domethënë, sepse çfarëdo që të ndodhë, unë besoj që në protokoll mund të sakrifikohesh edhe gruaja e kryeministrit shqiptar thjesht për të qenë zoti Kurti. Unë isha në stadium dhe po të ndishtnit pjesën dhe retorikën dhe frymën nacionaliste që ishte brënda në stadium, e tregon realisht që ndarja jonë shumë, shumë e thellë, dhe madje një nga parullat që dolën, një nga banderolet që ndorën, që është malku kush së pisat, i kisha përfat shumë afer dhe më bëri shumë për shtypje. Ky është tamam një kamban alarmi dhe mua nuk më duhet asë retorika e zotit Rama, që kjo retorik së shumë vënd për shkak sepse njerëzit që ka përball janë më shumë nacionalist kokbosh, ashtu si që është dhe zotit Rama në shumë momente nuk e një fare Kosovë, më vjen keq të them, pa çka sasis informacionit të madhë që ka. Dhe ndërkohë dhe zotit Kurti duket që i takon të bëjë disa hapa më normale drejt Tiranës. Ka ikur koha e protagonizmit. Ne gjendemi përballë vështirësive shumë të mëdha të së ardhmes. Ngjarjet në lindjen e mesme na treguan që në shumë momente ti mbetesh i vetëm. Izraeli për fatin e madh ka Shtetet e Bashkuara, ne kemi thjesht aleat Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por keni parasysh që aleancat me Shtetet e Bashkuara janë alianca disa herë të forta, po janë fluide, sepse ata lëvizin si pas interesave të tyre. Qose keni parë me kujdes, ata në shumë momente me aliat shumë më primar se ne brënda NATO-s dhe kanë qenë shumë të ashpër. Kujtoni problemet që kanë pasur me Gjermaninë dhe që kanë. Kujtoni problemet që kanë me Greqinë, fqinje. Atëre, çfarë është Shqipëria me këtë ide që kemi ne, që ne jemi thjesht në zemrën e Shtetit Bashkuar? Dhe po mendoj që të dy bashkë vendet tona duhet kujdesen. Dhe diçka tjetër po më lejo, Esmeralda. Patjetër.